shkretore. Po, Ganio, më pëlqen. Pse se jep energji, jep pozitivitet, jep... A më kupton? Po, ama, ha, ha, hi, hi. Nuk e du, mos ma jep, mos ma jep. Nuk e du, sepse aji të rjetë, ha, ha, hi, do bëj, e punët. Shnet. Zdia i nuk... nuk... Unë mendoj që s'ka gjë prej ti. S'ka gjë prej ti. Ta njerëz, për shembull, mundohen shumë i mi lumturu njerëzit ato që se ka, ato që se ka. Ama, Ganiu nuk është vetëm kështu. Jo, jo, jo. Ganiu ka një anë tjetër të vetën që ja kuptova dje kur po bënte analizën time. Thash pritje. Ajo e mizë si ishte ha ha, sa ashtu i shohin tjerët. Po s'është aq. Po s'është aq. Pra e kum kap moti ato. Nuk është aq. Do të thonë ça ça i pash dje, tash pritjer se ka bër dalë edhe ky. Gjithmonë Toni Ulët nën kupton se ai përballti është e hub debatën. Toni Ulët gjithmonë, Toni Ulët gjithmonë. Nëse ka dikush për shembull që mund të ulërasi, mua pëse më ka... Ok, vazhdo. Santi, më njerë për ngritë këtë zonën. Po, Santi, po. Santi mund të bësh të dalë nga kontrole. Nga kontrole. Po edhe të tjerët. Dhe, të pak të si që mendoj unë, vedën time, a vash a vash duke i njohur, ose ta shkam në hati e këshu, diku t'i prekë. Do t'i nxjerr nga binarët fare. Po them, kam për t'i nxjerr fare nga binarët. Unë imagjinoj, i prek në njerë me shaka, shaka. Me... Këta janë kështu. E, a zemi ti thash prap. A ishte këto... Jelimir kështu edhe më po... Iku. Unë menoj që nuk është për debate. Jo, jo, fare, as nuk do. Nuk është se nxejet edhe ju skuqën vesht, ju skuqën vesht. Më falë po, për që ka ardhur? Vetëm për të ëgër, për të pirë. Po. Jo më vjen keq. Dim, dim. Po më shifte. Po më analizonte me atë të vetën, më ndoju. Me mendimin e vetë, kështu.